Sesioni vjetori i Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara nisi këtë vit me miratimin e paktit për të ardhmen, të cilin sekretari i Përgjithshëm Antonio Guterres e përshkroi si një marrëveshje historike dhe një hap ndryshimi drejt një sistemi shumë palësh më efikas, gjithëpërfshirës dhe të rjetëzuar. Në fjalimin e tij që hapi samitin e së ardhmes, Guterres paralajmëroi udhëheqësit se bota po del nga binarët dhe kërkoi vendime të vështira për t'u rikthyer në rrugën e dur. Në versionin e miratuar të dokumentit, udhëheqësit u zotuan të forcojnë sistemin shumë palësh për të mbrojtur ritmin e një bote që po ndryshon dhe mbrojtur nevojat dhe interesat e brezave të tanishëm dhe të ardhshëm në sfondin e krizave të vazhdueshme. Ne jemi këtu për të rikthyer në jetë sistemin shumë palësh të bashkëpunimit, tha sekretari i Përgjithshëm Guterres. Pakti parashikon rreth 56 veprime që vendet u zotuan të arrijnë, pavarësisht përmbajtjes, pakti dhe anekset e tij. Pakti global digital dhe deklarata mbi brezat e ardhshëm nuk janë ligjërisht detyruese. Kjo ngresh shqetësime për zbatimin, veçanërisht pasi disa parime si mbrojtja e civilëve në konflikte po shkelen çdo ditë. Krizat globale kanë nxjerrë në pa nevojën e reformimit të Kombeve të Bashkuara, sidomos Këshillit të Sigurimit dhe rishikimin e sistemeve financiare ndërkombëtare. Këto sfida përfshin luftrat e vazhdueshme në Ukrainë, Gaza dhe Sudan, vonesa në përpjekjet për zbutjen e ndryshimeve klimatike, borxhet kombëtare dhe shqetësimet për përparimin e teknologjisë pa qeverisje. Pakti u miratua pavarësisht kundërshtimeve të minutës së fundit të një grupi vendesh të udhëhequra nga Rusia. Samiti dyditor mbahet përpara fillimit të debatit të përgjithshëm të Asamblesë së Përgjithshme që nis të martën më 24 shtator.